në maksimum vlerave tyre duke refuzuar tashmë një qeverisje të korruptuar, por edhe një proces farsë elektoral, e cila vërtetohet me smirje dhe me qëndrimin e OSB Odirit sot me raportin ku nuk është plotësuar asnjë lloj standardi dhe kjo është domethënë vërtet e papranueshme mbas 30 vitesh demokraci për një vend anëtar të NATO-s. Do ketë ndihmë të kërkoni hapin notifikive? Unë më thënë që ka disa detaje teknike, çdo gjë që bëhet transparent, çdo gjë që ka vlerë, që i shërben procesit për 10 lira të ndeshme, mendoj që është një gjë që duhet bërë. Ju përmend hapja kutive, nuk më ka shkuar mendja hapja kutive, çështja është e rëndësishme që shqiptarët dinë se çka ndodhur. Edhe unë mendoj që është detyra e opozitës dhe gjithë forcave politike për të parë realisht se çka ndodhur në mënyrë që ne të garantojmë element pasaj të rëndësishëm për 10 lira të ndeshme. A do rikthehen protestat, zoti Mendiu? Mendoj që çdo gjë që garanton zgjedhje të ndeshme dhe i shërben interesat e Shqipërisë duhet të ndodhet, duhet zhvillohet si nga opozita dhe nga qytetarët.